Pas ditën e djeshme të rinë dursaki janë rikthyer protestave. Të mbledhur në sheshin qendror të qytetit, ata kanë zgjedhur një formë ndryshe për të protestuar. Të rinë kanë mbajtur në krah një arkmor, mbi të cilin ishte vendosur edhe flamuri kombëtar. Të shoqëruar me parullat që kërkonin drejtësi për vrasjen e 25 vjeçarit Klodia Rasha nga një efektiv i policisë. Në shesh kanë qenë të pranishme edhe forca të shumta policia. Megjithëse nuk kanë përdorur dhunë dhe nuk kanë shkaktuar asnjë incident, disa prej të rinëve protestues janë shoqëruar në komisariat. Policisë shtetit me gjithë të shkelje që po voni, e keni shkelje me gjitha këmë. Ta shovin, unë e kam mërë të ake volin, ta mërë vërë gjithë me makinën time, policia merë njërës pa fajshëm, mu s'kam guzin të marin, sepse ullet ju pishën biografia. Shiko që bëjnë, marin 4 shokët e mi, kërun për jo them e kam mërë makinën time, e kam filan të parkume, të vinë të shojnë, e di unë që duhet ty, hajde shkojnë shojnë. Hajde ta tregoj me foto. Merë pra mund të smarin mund. Do shkoj vetë, do shkoj vetë, ashin, pa drejtësi. Tu pra gjikoni. Shkete, bukë. Merë makinë, si që mora, ta merë edhe mund. Ndërko, ditën e sotme, Drejtoria Vendore e Policisë Durrës ka njoftuar se pas shoqërimit janë arrestuar dy të rinjt, Arteon Barjamaj dhe Shoqërim Myrtollari si organizator të manifestimit. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e Policisë Durrës arrestuan në flagrancë shtetasin me iniciale SHM 24 vjeç dhe AB 30 vjeç, si dhe proceduan penalisht shtetasin me inicialet AV 20 vjeç dhe FD 23 vjeç banues në Durrës për veprat penale, organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime dhe manifestime të palishme dhe për hapje informata të vetoreme që ngjallin panik. Ta shtetas, edhe pse shërbimet e policisë kanë bërë të ditur që nuk lejohen tubimet dhe grumbullimet për shkak të situatës së krijuar nga pandemia, kanë vijuar të protestojnë. Uniformën e policisë. Jeni më shumë, jeni 12 policë.